Qytetar Tiranës. Këshilltari Tedi Blushi ja çoi prangat në këshill. Spaku i kapur nuk i bë prangat. Prandaj çdo qytetar të marr një pal pranga dhe kudo që ta gjej këtë zagar, t'ia vër vet prangat se drejtësisë popullit nuk i shton dot. Sa do të vinë për datë vrimave, të vinë për bot, se cili mos harroni një palë pranga me vete, se ju vjetë për ditë, kështu që e keni të linqme t'ja vini prangat. Mos harroni. Ky është mesazhi që kemi, ku do të shikojmë, atë dhe çdo kusar të tia. Dhe s'ka sot ka, o sot, o kur. Nuk pet, nuk të, me hajdutin, s'ka mëshirë, me hajdutin ka shtrëngoje, vëre për fundi, se ndryshe a i do të marrë shpirë dhe nuk do të lërë jetosh. Prandaj, nga kjo ditë, e në gjithë ditët që do vinë, pasi protestat tjetër do lemrohet me njëherë dhe do tjetë shumë shpejt, këtu dhe i sa t'i vëmë prangat hajdutit Tiranës. Për shëndetje gjithëve, ftojmë besimtarët që kanë faljen e tyre në një, ta respektojmë të gjë dhe t'japim mundësia tyre që të respektojnë dhe të bëjnë rritin e tyre, edhe t'i bëjnë gjithë nderimet Allahut që kemi për sipër. Faleminderit.